Gazetarët dhe Ideale, ndërtimi i medias sur Pavarur dhe Integre në Shqipëri. Në një kohë kur roli i mediave është i rëndësishëm për ndërtimin e një shoqërie të informuar dhe të ndërgjeshme, situata e medias në Shqipëri ka sjellë debate dhe kritika të ndryshme. Disa kanë ndërmarrë rrugën e përgjithësimit dhe janë pyetur nëse Shqipëria është shurdh, me mece e qorë për shkak të situatës së mediave dhe gazetarëve në vend. Në këtë artikull do të përpilohet një përgjigje e ndërgjeshme dhe të reflektuar mbi këtë çështje komplekse. Sfidat e gazetarëve dhe medias në Shqipëri. Në fakt, mediat dhe gazetarët në Shqipëri përballen me sfida të mëdha dhe ndikime të ndryshme që ndikojnë në pavarësinë dhe lirinë e tyre në raportim. Presioni politik, financimi i ndërthurur me interesa të ndryshme dhe kërcënimet ndaj gazetarëve janë realitete të cilat ndikojnë në mjedisin e medias. Mungesa e parimeve dhe idealeve. Nuk mund të përgjithsohet që mediave në Shqipëri u mungojnë parime dhe ideale. Ka shumë gazetarë dhe media që janë të përkushtuar ndaj raportimit të objektiv dhe ndërtimit të një shoqërie të informuar. Megjithatë, është e vërtetë që ka pasur raste kur mediat janë përfshirë në ndikime politike, korrupsion dhe ngjarje të tjera të papranueshme. Kjo nuk është problem ekskluziv për Shqipërinë, por është një sfidë që ndodh në mediat e shumë vendeve. Ndërtimi i medias së pavarur dhe integre. Për të ndryshuar perceptimin dhe për të përmirësuar situatën e medias në Shqipëri, është e rëndësishme të investojmë në zhvillimin e një kulture profesionale dhe të pavarur për gazetarët. Ky proces do të duhet të përfshijë pavarësinë financiare, sigurimi i burimeve të pavarura dhe të qëndrueshme financiare për mediat është kritike për të shmangur ndikimet e sponsorëve të ndryshëm. Trajnime dhe edukim profesional, gazetarët duhet të jenë të trajnuar për të bërë raportime të rregullta, të rrepta dhe të objektivizuara. Edukimi i tyre vazhdueshëm në etika gazetareske dhe raportim të drejtë është i rëndësishëm. Pavarësia redaktoriale, mediat duhet të kenë autonomi të plot në redaktimin e lirë të materialeve. Kjo do të ndihmonte në ndarjen e interesave politike nga raportimi objektiv. Mbështetje ligjore dhe mbrojtje. Sistemi ligjor duhet të jetë i aftë për të garantuar mbrojtjen e gazetarëve dhe të medias në rastet e kërcënimeve dhe shkeljeve të lirisë së shtypit. Përfundimi. Situata e medias dhe gazetarëve në Shqipëri nuk mund të përgjithsohet me etiketën shurdh, me mece e qorë. Për të zhvilluar një media të pavarur, integre dhe profesionale, duhet të përqendrohemi në adresimin e sfidave reale dhe ndërtimin e një mjedisi të përshtatshëm për gazetarët. Duke e mbështetur lirinë e shprehjes dhe ndërtuar mediat e lira, mund të ndihmojmë në formimin e një shoqërie të ndërgjeshme dhe të informuar.